centralën. Po që së fundi ke filluar të kesh angazhime, je sensibilizuar për këtë shtres sociale, ke filluar disa nismat, spikatura. Po, atëherë unë për 7 vjetës punoj në mass media dhe për 2 vjetës kam një qendër mediatike po? Për sensibilizim, zhvillim dhe mbrojtje sociale. Kurajo, pikërisht sepse... Jo, është kategorisht që ka nevojë për kurajo. Po, jo, duke qenë se jam në teren dhe shoh problemet, i nxjerr në mass media, trumpetohen në për emisione dhe si përfundim është një retorik boshe, ku nuk ka ligje taksative dhe përsëritet dhe vazhdon maratona. Atëherë, a duhet thonë njerëz stop, që të vendosim diçka që të thotë. Ky moment u zgjidh nga këta njerëz dhe kjo mori zgjidhje. Sepse nëse nuk bëjnë ligje taksative, mendoj se gjithçka do jetë. Kemi kohë ta diskutojmë, ta debatojmë gjërat në bardhazi. Shohë Rion Kriston që s'ka hyrë akoma në studio. Vjen Rion Kriston. Në kursin e parë, pasi siç e dini, bardhazia në këtë sezon ka dalë në rrugë, aty ku problemet janë të prekshme. Do të ecim në disa kursin ku do të ndalin dhe do të japim zgjidhjet tona bashkë me të ftuarit tan. Zoti Lir, ju keni kohë që merreni me këtë kategori sociale që është problematike për shoqërinë tonë. Cilat janë problemet që shfaq kjo kategori dhe sipas jush cilat janë zgjidhjet e shpejta që ju sugjeroni? Po, jemi në kursin e emergjencës pra. Në fakt dihen problemet që kanë ata që në zhargonin e përditshëm dhe konsiderojnë fëmijë jetim pa kujdesin prindërorë. Ata janë të tillë, përsa kohë u mungon një vatra familjare dhe gjatë kohës që ata janë në prinstitucione, kanë një përkujdesje institucionale të cilët e marrin në mënyrë të vazhdueshme nga institucionet, si që shkollimi, kujdesja, përkujdesja sociale, etj. Etj. Por gjithmonë problemi i kësaj kategorie është ai problem madhor që ata e ndeshin jashtë dyerve të këtyre institucioneve. Pra bëhet fjalë për ata fëmijë që dalin nga dyert e institucioneve për kujdes social dhe përballen me një realitet. Shkurtimisht, si zgjidhet shpejt kjo situatë, domethënë kush do të ishte zgjidhja më e shpejtë që do ta lehtësonte këtë barrierë të madhe që ata ndjejnë me njerëz sa dalin nga dyert? Një kuadër i plot ligjor që do të është duke u përgatitur? Mendoj se strukturat kanë filluar, strukturat përgjegjëse kanë filluar të merren me këtë përmirësim të ligjit me statusin e hetimit, i cili ka vite që është i tillë, por është i pasbatueshëm. Po. Për shkak të vakumit që ka dhe për shkak të ndryshimeve që kanë pasur shumë procese që ka kaluar shoqëria dhe rrjedhimisht situata dalin të reja. Por aktualisht ligji që është në fuqi, është një ligj që ka shumë përshtatje dhe nuk u vjen në mbrojtje këtyre fëmijëve dhe këtyre të rinjve pa kujdes për dronë. Duhet një riformulim i ri, një ligj dhe që të parashikojnë të gjitha kategoritë sociale të jetimëve që do të kenë mbrojtjen ligjore dhe institucionale. Shumë e qartë. Kush është problematika që ju vëreni dhe si zgjidhet kjo shpejtazi? Ka të pak të një vit që BGTF-ja janë grumbull organizatash, po? Bashkë me fshatin Sos, të cilët ka propozuar disa amendime për statusin e jetimit. Dhe faktikisht më vjen keq që ka kaluar kaq shumë kohë gjatë, një vit e gjysmë, po? Edhe akoma nuk janë bërë, po themi, publike, ose nuk është mbledhur një tryezë mes institucioneve, mes sektorve, për të diskutuar dhe më pas për të vazhduar me halkat dhe shkallët e tjera. Por unë personalisht nga personazhe që kam bërë me jetimet ose nga problematika që kam ndeshur, shoh si, më thënë, si më çështje më emergjente çështjen e strehimit. Sepse nuk mund t'i lëm deri 15 vjeç këto jetim në për institucionet e përkujdesit dhe pastaj t'i hedhim rrugë. Ja, unë për shembull njoh disa raste që mezi jetojnë, mezi përballojnë qiran në nivele të ndryshme, detyrohen të jetojnë edhe në barrak. Kushtërisht, në barak, në përkonvikte, pasaj janë të detyruar që me drejtuesit e konvikteve të filloj sherri, debati që ju duhet ikni, ato me një farë të drejte, po dhe jetimet nga ana tjetër me një farë të drejte, sepse ndodhin të pa punë, pa mbështetje, pa përkraje, dhe unë personalisht nga problematika që kam ndeshur, shoh shumë strehimin, arsimimin, sepse të gjithë shkojnë në një shkollë aty afërt, pak të më flasin për shpinë e fëmijës Zyber Halluli, kur ndoshta specialistët dhe ekspertët kanë hedhur idenë që
këta fëmijë le të integrojmë dhe në përshkollat profesionale, të paktën t'i japim një profesion, që në momentin që do dalin në jetë, ta kenë pak më të kollajt për gjetur punë, një vend pune. Amza, çfarë ka ndodhur personalisht dhe si zgjidhet? Atëherë nga provoja ime dhe në mass media që kam shoqëruar për disa kohë në mass media të shkuar, problemi është këtu që ka tre kategori mendoj unë. E para fëmijët e tim që i lënë edhe babai në Befotrof, që quhet dikur. Po. Fëmijë që është i ndarë çifti ose një fëmijë që ka vdekur një nga partner nga bashkëshorti, do të thonë ose babai. Po. Ose babai, fal. Tashi, ligji shqiptar është që fëmija deri në 18 vjeç mbrohet nga shteti, merret 300.000 lekë vjetra në vit, në muaj. Por këtë fëmijë mendoj se duhet testuar nga profesionistët, nga inteligjenca, nga inxhinierët ose mekanikët ndryshëm, sepse ata mund të kenë aftësi që të kapin diçka. Dhe shkolla profesionale që Lorina nxori, dhe ishte rruga e duhur që ata të paktën të kenë një profesion që të etiketohen. Ky është salator, ky është elektrout, ky është marangos. Dhe kur shteti të japë licencat bizneseve, siç është ligji 20, që në 24 punojës duhet të jetë një tetrapergjik paraplegjik, që faktikisht nuk funksionon, atëherë duhet që edhe ky biznes që ka marrë një licencë, që kanë 100 punëtorë për shembull, një rrobaqepsi, pse mos marrë një teknik, një elektricist ose një rrobaqepse të talentuar që ka bërë një shkollë nga fëmijët e tim, çfarë po e gjen? Çfarë humbet? Sepse ai ka kaluar shkollën, e ka marrë. Ka kaluar testin, e ka kaluar, është i zoti, atëherë futen punë. Me kratë vetë ka punuar. Po. Ti thjesht i ke mundësi që ai të testohet, të njohë veten sa është i zoti. Që të rregullojmë statusin e jetimëve, që të rregullojmë situatën më saktë të fëmijëve jetim, duhet të mendojmë si të rregullojmë problemet që kanë të bëjnë edhe me familjen, edhe me shkollën, edhe me pushtetin vendor, edhe me institucionet e përkujdesit social, edhe me Ministrinë e Punës dhe Çështjeve Sociale, po natyrisht edhe me ministrit të tjera që kanë përgjegjësi në këtë fushë. Mirë. Po mirë, ministria vetëm fakton shkaqet apo edhe bën ndonjë gjë më të tepër? Ne duhet bëjë ndonjë gjë më tepër. Atëherë do të thotë që ne duhet ta dimë se çfarë bën Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale, është një institucion i politikë bërjes, harton ligje, harton standarde, bën politika. Po jetimët çfarë bën? Bën të gjitha gjërat që i takojnë ministrisë, por nuk bën ato që i takojnë pushtetit vendor ose që i takojnë aktorëve të tjerë. Pra, nuk ka bërë për jetimët për shkakun, ta dimë që Ministria e Punës ka bërë këtë gjë për jetimët. Edhe një herë, atëherë po ti sqaroj se çka ka bërë Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale. Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale është aktorja kryesore që ka ndërtuar ato ligje dhe ka bërë një strategji. Sa të duash. Po strategjia zbatohet? Këtë vetëm ka ndër dika seriale. Debati që bëhet sot që flasim ne, lufta bëhet për zbatimin e kësaj strategjie, që është e integruar për jetimët, ku ka detyra për ministrinë për arsimin, që mos braktisin shkollën, ndjekin shkollën, ka detyra që të ndjekin kur mbarojnë gimnazin, të vazhdojnë universitetet, ka detyra që i ka caktuar për pushtetin vendor që të zgjidhë problemin e strehimit, ndoshta edhe problemin e punësimit. Kemi mbikëqyr ministria rolin që bën pushteti vendor ose ka ministrin që bën pushteti vendor. Ja, ky është problemi. Pushteti vendor edhe njërë, me jetimët. Kjo strategji ndër dika seriale, në këtë zbatimin e kësaj strategjie, Ministria e Punës ka rolin e liderit. Pra, në qoftë se janë 4-5 ministri që kanë detyra, ne në një farë mënyrë kemi detyrën kryesore dhe prandaj ka edhe një janë disa ministri. Disa ministri dhe tek ne është krijuar praktikisht një agjenci shtetërore e menaxhimit të drejtave të fëmijëve që merret pikërisht me zbatimin e këtyre gjërave që kanë këto detyra, vetë se ka një gjë. Gëzim para. Decentralizimin e këtyre agjencive kam një herë. Jo, do ta mbaroj unë këtë gjë. Do ta mbarosh pa tjetër, por kjo agjencia decentralizimi është sapo shkrijuar, sapo drejtohet nga Ministria e Punës së Çështjeve Sociale. Jo, nga ministria, se personat që vendosen në pocë të kyçe janë persona që nuk kanë patur angazhime publike. Jo. Unë nuk njoh persona, për shembull Ilirin e njoh. Jo, të garantoj. Jo, pse gjithmonë zgjidhen persona të cilët janë zyrtar të thjeshtë dhe nuk zgjidhen persona që kanë këta që janë vendosur kësaj radhe, janë me një background shumë të mirë dhe të njohur në fushën e të drejtave të fëmijëve. Janë a do bëjnë ndonjë gjë për fëmijët e tjerë? Edhe një herë për ta marrë. Se kjo na duhet. Po patjetër që për fëmijët. Background i tyre sa duhet fare, nëse do bëjnë gjë për jetimët, ne ishte rëndëtor. Për fëmijët e jetim duhet bëjnë ata që i prodhojnë fëmijët e jetim spari. Pastaj ose ne themi çfarë bën shteti për fëmijët e tim, mos ta kapim nga bishi. Jo, nuk është kështu. Ky është kalim përgjegjësie. Na shteti duhet marri, përgjegjësinë e vet. Para se të vëmë të ndajmë. Ata fëmijë kanë mbetur jetim. Tash, nëse dhe shteti do të dilë. Po, në panel ta shpëndajmë. Ja japim fjalën zonës që kemi në studio. Tash dhe sigurisht që është problemi atyre që i kanë dhënë këto jetim. Po. Nuk i hyjm fare asaj që ti parajgjykojmë ose por kam përshtypjen që edhe sipas statistikave ka shumë pak jetim biologjik sot, po ti krahasojmë vitet më përpara. Shumica janë sociale. Shumica janë sociale, që do të thotë që këta jetim që janë sociale kanë një familje, kanë një nën, kanë dhe një babë. Atëherë fakti që këto dy prindër e kanë çuar këtë fëmijë në një shtëpi fëmije,
Do të thotë që s'kan bukë, nuk kanë shtëpi dhe i ka shkuar aty ku s'mban më. A mundet shteti të themi ne për shkak të kjo politika lehtësuese? Nuk është kështu. Në mënyrë që këto jetim të rrimë. Është pjesë e vërtetës, por nuk është më e vërteta kjo gjë ju. Apo jo, po mos marr. Jo, jo. Nëse e kapim nga pjesa, do të thotë që krijojmë iluzione për të tërë. E tëra është kështu, ti pjesa më e madhe probleme burojnë nga familja. Dhe janë një pjesë e divorcit, dhe këte ka familja se ka shtetin, janë një pjesë e probleme... Janë aspekte sociologike, teorike. Ne jemi përballë fakteve, dami, jemi përballë fakteve. Jemi përballë fakteve ku kemi një kontingent të madh të grupeve të fëmijëve pa kujdes prindërorë, të grupeve të rinjve pa kujdes prindërorë. Ku është përgjegjësia e shtetit këtu? Ku është përgjegjësia e organizatave qeveritare? Ku është përgjegjësia e organizmave të tjerë komplementar që merren me mbështetjen dhe integrimin e kësaj kategorie. Në rregull. Atëherë mos bë, pra duhet të përqendrohemi vëmendjen ku janë ato halkat kyçe të zinxhir që shkputen dhe nuk funksionojnë. Ktu tani vajza bëri një Lorina bëri një përcaktim shumë të qartë që mbas viteve 90 është përmbysur raporti i fëmijëve jetim social me fëmijët e tim biologjik. Pra, mbrapa viteve 20, numri i fëmijëve biologjik është shumë fishuar, me përmasa të çuditshme. Për shkak të arsyeve që ne i dimë të gjithë tani, dhe për të arsye bie bara më e madhe shtetit dhe institucioneve shtetërore për të hartuar politika mbështetëse në favor të kësaj kategorie. Dhe gjithë problematikën më të madhe të kësaj kategorie ne kemi pikërisht me këtë kategori të fëmijëve pa kujdes prindëror, që quhen jetim social, të cilët si se mohen në qendrat rezidenciale për arsye të ndryshme dhe kur dalin nga qendrat rezidenciale nuk kanë mundësi të kthehen në vatrën familjare apo të birësohen dhe këta dalin rrugë të madhe pse? Sepse ligji mbi statusin e ndimit nuk i parashikon në mbrojtjen e tyre. Po, deri në 18 vjeç i kanë. Tu është problem. Jo, jo. 18 vjeç janë ato. Shikoj, nuk i suporton. Pse nuk e thoni troç që ky pingpong që shteti po bën me jetimët, i ka bërë jetimët që të bëhen prej krimit? Të bëhen pjesë e prostitucionit, shiko, dihen të gjitha. Po jo, dihen të gjitha. Dihen të gjitha shkaqet, cilat janë shkaqet e pasojat. Domthonë shteti është përgjegjës kryesor i problemeve që kanë sot kategoritë sociale në nevojë, ku hyn dhe fëmijët e tjerë. Dhe këtë ne kemi përcaktuar e pasere, e kemi orientuar gjithë përgjegjësinë tek shteti, pa përjashtuar veten tonë. Dhe ne kemi detyrat tona. Ne në fund të fundit jemi shoqëri civile. Detyra jonë është të sensibilizojmë, të ngrejmë zërin tonë, të kërkojmë, të bëjmë, por institucionin listë batus janë institucionin shtetërore. Në dalim nga shteti ynë, një shtet europian, këtë desha thosha, a ka ministria dhe drejtori institutit një model nga një vend evropian ku neve kërkojmë të integrohemi, si të adaptohet në Shqipëri? E para sepse është ligje, sepse ne gjithu jemi persona. Pra, një shtet evropian për jetimet, edhe ju me shtet evropian. Të doja provojnë ti me të fundë. Isha më suedi. Sepse merë një model. Të doja punë që bërë shteti. Gjdo shtet evropian nuk njef kategori të fëmijëve që ti përcaktoj të identifikoj janë fëmijë tim, janë fëmijë paraplegjik, janë kanë një ligj, një status të veçantë për të gjitha kategoritë sociale që i trajtojnë në mënyrë të barabartë. Dhe përfitojnë? Ne programin përfitojnë. Strehim, punësim, sipas nevojave, mbështetje sociale, mbështetje shëndetësore, shkollim, të gjitha. Domthonë, një shtet, për shembull si Suedia, për të mund, një jetim me një jo jetim që s'është jetim, por është i pamundur nga ana financiare. E trajton të barabartë, aty nuk pash një njeri që ishte jetim. Atëra jo jemi lodhur. Mos lutem Ornela, jemi lodhur duke dëgjuar të njëjtat gjëra. Unë nuk po dëgjoj këtu, nëse unë do shkruaj nesër një artikull, lajm që do nxjerr për juve, nuk kam kuptuar. Kush është modeli i ligjit që juve dëshironi të aplikoni me shtetin, se ju jeni drejtuese këtu shteti? Kush është ligji? Pse është vetëm 18 vjeç? Sepse në 27 prill u ndryshua kushtetuta kur deshin të mëdhenjtë. Dhe nuk dëshironi dot një ligj që ato jetimin ta çojnë në shtëpi lart, më fal një minutë. Janë 60 universitete private. U bë qameti ta marrë një fëmijë tim ta çojnë në shkollë, qoftë ai ka prirë ka talent. Amza, un do të ftoja të vijë në zyrat e institutit, të të njihni me punën që kemi bërë neve si organizëm. Dini herë tjetër të televizorit dhe forcë çka ke bërë. Më fal. Dhe gjithë këto vite mund kemi çuar nëpër universitete mbi 30 jetim. Në universitetet private nëpërmjet institutit. Oj, më fal. Kemi punësuar tani jetima e jetim pa mundësi. Jo. Jemi organizmi qeveritar, pa kapacitete, pa mjete financiare, pa një përgjë, të lutem shoqë komentare. Me suportin e zonjës parë ju e keni, kështu që vetëm një fjalë e saj do të mjafton dhe për... E ke gabim. Po do të mjafton dhe vetëm një fjalë. A mund të ndryshohet ligji që të hiqë suport të dashamirës flasim gjithmonë, ha? Shua edhe njërë. Ornela, një ndëryrje këtu se kjo është pikë shumë interesante që kemi kapur.
Nuk të duket edhe ty Ilir, edhe është abuzuar, është abuzuar me figurën e jetimit për shkak politikës. Politika sa herë që do të bëjë një makiazh si sa herë që ka fushatë elektorale. Tani, më duhet një abuzim kolosal. Ka disa zonja që ishin shumë të djohur dhe veçanta shumë të shtrenjta. Japim pa dëshkoj, japim pa. Kemi një zonjë në panel dhe duhet ta. Sa herë që kemi fushata ose kemi një hall shumë të madh na duhet marrim një gjë, shohim disa zonja që mua personalisht nuk kanë bërë përshtypje sepse i kanë parë kështu me çanta djor, me veshje shumë të shtrenjta dhe kanë thënë, "Tash ti ke jetimët e kanë qenë në boka shellik për duan ndjekin modelin e Lady Dianas po." Ndoshta, nuk e di kjo, jo, dhe i shohim gjithmonë që shkojnë atje. Ka pasur raste që kanë bërë dhurata me kuti shumë të bukura, por që kanë qenë bosh nga brenda. Jo, jo, bosh nuk ka mundësi të jenë sepse nuk e ka pasur veçurat. Jo, ka pasur veçurat. Jo vetëm, jo vetëm për zonjat, edhe raste të tjera, nuk e kanë që kanë qenë dhe bosh. Ashtu dhe ti e njëri di shumë mirë këtë gjë. Ashtu, e para dhe e dyta, sa herë që është dita e jetimëve, patjetër që kanë një organizim, mbahet një fjalim, ftohen 4-5 veta që dihet që kanë edhe një statistikë. Po të bëjmë një dita, po diskutojmë se ajo gzimsi. Po diskutojmë fasadën, bas fasadës që ndodh. Është fasada ajo komplete të cilën. Tani dita po diskutojmë fasadën që ndodh, bas fasadë shumë mirë që investojmë se ato kanë nevojë për njerëz. Po falni minutë oj lirë. Të mos paraqitojmë institucione juve. Po un kam. Atëherë unë të garantoj, më fal çik Ilir ja ku është, po duash të garantoj këtu. Po të jetë nga pikpamja e standardeve për nivelin e jetesës. Për ushqimin dhe po flas publikisht, le dalë në një nga fëmijët një minutë. Le dalë një minutë. Le dalë në njëri. Kur? Kur as mit. Atëre po them për nivelin e ushqimit, për përmirësimin e kushteve, për transformimin e tipologjive për të bërë kaza familje. Shko shikoj çfarë bëhet te Zyrbërallulli. Ku të duash të vemi bash, nëse fëmijët nuk i kanë kushtet e jetës materiale shumë të mira, ose të themi të mira, të mira. Ore, pra, jo një minutë. Gzim, pa, jo, nuk po jetojnë deri në 15 vjeç o gzim, po mbas 15 vjeç çfarë do të bëjmë? Tani juve, tani kur ne themi për të hyrën me te, ta mbarojmë mirë për ta bërë të tuaj. Ta shëndoshim deri 15 vjeç dhe pastaj të vdesim të mos. Po si pastaj, kam përshtypjen mi deri 15 vjeç kam përballë jetën. Kam përshtypjen që nuk po vjet gishtin di plagë, po të shkojmë të gjithë. Ai mirë, vendose të gjithë. Vetëm një fjalë do them. Me lotët e hetimve nuk mund të lahet fytyra politikanëve një herë në vit. Tani më dëgjoj. Pra këtë gzimin ke pëlqyer ti. Se gëzimi ka të drejtë që e mbron. Të standard që kanë arritur. Bravo, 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 ke shumë të drejtë. Unë për vetë jonë. Ke shumë të drejtë. Se pranoj dot. Tani mos instrumentalizo duart rokit jot. Jo, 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 jo. Gëzim, fal. Asgjë nuk instrumentalizo. Çështja është që të bëm gishtin mi plag. Ne po diskutojmë për një kategori. Ja po them unë. Tani këtë sekond. Po flas për një kategori të papërfillshme të fëmijëve jetim, më fal, që e marrin të gjitha të lëshërbimi në mënyrë të shkëlqyer që të gëzojmë. Pastaj të mirë, jo, të lutem, pastaj jo. Më lënë të flas. Po, më fal. Sepse unë dua ta koncentroj mendimin që flas. Mirë, vetëm mos bëjmë kështu. Të flas, të flas. Jo, jo, mos bëjmë. Po. Mos bëjmë lojë. Lojë të tepërta dhe propagandë. Lojë, nuk po flas. Se ne po flasim mbas 15. Çfarë do të bëjmë atë? Më lënë të flas. Po. Çështja e fëmijëve jetim sot në Shqipëri është një çështje alarmante. Nuk po them për fëmijët e tim që janë në institucione. Bëni një grep, më bëni një. Minut, se bëni një. Jan fëmijët e tim në komunitet. Do t'i referohem pikës asaj rasti të Sukthit. Ata katër fëmijë që u dogjën në mes të natës, në një vafri ekstreme, në mes të një komuniteti ku përball kishte bashkim e Sukthit, është më së vërtet fytyra se si funksionon fytyra e pushtetit lokal mbi rastet e fëmijëve që janë jashtë vëmendjes dhe përkujdesjes sociale. Bëhet fjalë për fëmijët e jetim që janë në komunitet. Domthonë politikat mbështetëse të pushtetit lokal në favor të kësaj kategorie janë nul. Ja, Basha, çfarë ka thënë politikët? Tani Basha, tani ja them unë. Është vërtet që shumë politikanë e shfrytëzojnë çështjen e fëmijëve të tim në përfushata, në për Po pra, ne e dimë çfarë ka thënë, po çfarë ka bërë? Po dëgjoj, ja, ka bërë 100 ditë e para që kaluan. Ato të punë do flasë politikanë, po ne të pyesim, duhet të pyesim ata persona që kanë qenë në atë fushat elektorale. Lirë, e ke ndjerë dorën e ngrohtë bashkisti? Absolutisht jo. Jo, absolutisht jo pra. Premtimet ne e kemi dëgjuar. Në fushat elektorale, 100 ditë bashkisë kanë qenë, tash do të presim. Fushat elektorale, unë e pa zotin Basha dhe e admirova për mënyrën se si ai premtoi, se si kështu nuk kam qenë prezant. Po, mund ta citosh edhe një herë çfarë premtoi? Premtoi strehimin e të rinjve jetim që janë të pastrejtë. Nuk janë inauguruar akoma apartamentet e shkollës. Janë apartamentet e shkollës, janë apartamentet e shkollës, janë 360 apartamente në shkollë, ku grupet prioritare
për trajtimin me strehim janë fëmijët e tim, janë trinjtë e tim. Të paktën një pjesë. Atëre, më thoni nëse ka një dhe vetëm një jetim që ka aplikuar në bashkinë e Tiranës për të trajtuar me streh, do të më thoni vetëm një rast vetëm dhe do të them pse nuk kanë aplikuar. Pse nuk kanë aplikuar? Nuk kanë aplikuar për arsye sepse ata jetim që duhet të aplikojnë duhet të vënë garanci diçka. Duhet të marrë punë. Edhe kriteret. Që nuk janë. Po patjetër që duhet kriteret duhet të mbulojë shtetin. Pra, po do të mbulojë shtetin. Ku shtet? Po shteti ka detyrë. Marrëdhënie të punës. Jetimi, prandaj thotë Zakja me drejtë. Po ja pra Zakja thotë, pse deri në 18 vjeç jetimi? Po ka një ligj. Jetimi ka një ligj që amendohet edhe e shton moshën e bën deri 25 vjeç. Ligji për shtatë jetimit është deri në 25 vjeç, po prit. Po ja 15 vjeç. Në kontrast me një realitet që ligji me shtatë jetimit është amenduar një herë të vetme. Me propozimin e institutit për ta bërë 20 maj një ditë sensibilizimi për jetimët, ligji për deputetët sot është amenduar 38 herë për facilitete dhe për përmirësimin e kushteve të deputetit. A ka një ironi të madhe se kaq? Mashallah thuaj. A ka një ironi më të madhe se kaq? Pra, duhet të them gjëra të vëmë gishtin plan. Prekundën për deputetët. Rasti 4 fëmijë në Sut, se mos nuk e bëjnë më për vete. Qindra e me qindra rase sot në Shqipëri që ka fëmijë të tim që ngrysen të pangrën dhe gdhien të pangrën. Pan. Nga varfëria ekstreme. Tash këto janë. Ne nuk po flasim për luksin. Nuk po flasim për luksin. Më falni. Që e shikon që di shumë mirë famë burr, plotëm shumë do të flasim. Duhet ai kryetari i komunës. Po. Kë ke vendin në lëvizje që mos ketë dhe një tjetër tashmëse është edhe një. Tani mos. Po hapa një ti mund një shumë. Ja themi pra. Po një. Kur u bën zgjedhjet e pushtet lokal, ne kemi bërë një apel për të gjithë kryetarët e bashkive të komunave. Deklarata për situatën e ditë. Jo, me fakte, mbi gjendjen time në Shqipëri. Dhe mos flasim tani me cinizëm se çfarë kam bërë unë, çfarë ke bërë ti, se punën time e kemi të publikuar. Jo, ka të drejtë kur thotë. Mos flasim me cinizëm dhe të shkojmë me anën e keqe të gjërave të mira që bëhen. Po të vëmë kishim i plagë ta kërkojmë atje ku duhet gabimi. Jo atje ku nuk duhet. Ku duhet? Ku duhet? Në institucionet shtetërore të cilat janë institucionet të ligjit zbatues. Ja, okay, ministrin. Kemi kërkuar përmisin me ligjit, kemi kërkuar monitorimin, kemi kërkuar inspektimin. Po, ja, kërkuar në telefonin zotërës, jo më hëpër të gjoj. Zimi është dëshmitar se që i kemi kërkuar unë. Absolutisht. Atëri para përmisin, thua i që edhe kërkuar me ligjit. Absolutisht. Edhe jeni lodhur ai shumë me neve. Absolutisht. Dhe megjithatë, dhe megjithatë. Nëse po do ta përmbysni qeverinë ku bëhet fjala për të strehuar ata fëmijë që s'ke janë pafajshëm, edhe ta përmbysni qeverinë. Nuk është vetëm çështja, a ka mundësi e para njerëz që përfitimi juaj për shtetin është përfitim për një shtet totalitar që është po. Ja ta sqarojmë, një minutë. Ka aktorë të shumtë që kanë role dhe përgjegjësi. Edhe një herë, nuk diskutohet që qeveria qendrore ka përgjegjësitë vetë, ministria e punës ka vetë. Dhe ministrit e tjera kanë problemet e veta. Po nuk mund të thuhet që s'bëhet, nuk është bërë punë. Jo. Procesi decentralizimit. Edhe një procesi decentralizimit. Jo, më shumë. Procesi do bëhet patjetër, më shumë duhet bërë. Po këtë duam ne, po premtimet janë. Po problemi është të themi si zgjidhet më së miri kohë. Po zgjidhet. Edhe një zgjidhet janë këto. Shumë bukur. Rritja e rolit të pushtetit vendor dhe decentralizimi që është kuintesenca e reformës sociale në Shqipëri. Ja ke dhënë mjetet, gëzim, i ke dhënë vetëm të drejtën, po jo mjetet. Jo mërzotëri. Po ti ke dhënë. Po i ke thënë ke të drejtë ta bësh kështu që do të jetë. Pushteti vendor, më fal, pushteti vendor, pushtetet vendore, pushtetet lokale sot mbjellin pemë, vënë llampa, bëjnë rrugë shumë mirë, bëjnë rregullojnë infrastrukturën e jetës publike, sepse shumë mirë bëjnë. Ndërkaq, duhet të bëjnë më shumë për çështjet sociale, përfshirë dhe fëmijët e jetim, se nuk janë vetëm fëmijët e jetim, janë edhe moshuarit e vetmuar, janë edhe gratë të dhunuar, janë edhe përdorësit e drogës, të alkoolit, ka grupe të tëra sociale. Tani problemi është këtu. I vetmi ashensor për të zgjidhur problemet e jetimëve është decentralizimi, ulja e shërbimit atje ku janë këta fëmijët e jetim. Në qoftë se ne mendoni që do t'i bjem te Ministria e Punës që të zgjidhi problemet e jetimëve në gjithë Shqipërinë, e kemi gabim. Nuk zgjidhet kështu. Është e provuar, është e dështuar. Të lutem. Atëherë të kërkojmë ato sensibilitetet që bëni ju në shtyp, shko bëj atje në Sarandë, thuaj atij kryetarit të bashkisë Sarandës, atij të Shkodrës, të Tiranës, të Korçës. Që çfarë bën ti për ata, një tufë janë me fëmijë e tim që duhet zgjidhur. Bie fjala, duhet një zëtyrje.
tazëm në Shkodër, 20 hyrje duhen në Tiranë apo 50 sa duhen. Këto nuk bën hyrje Ministri e Punës. I bën pushteti vendor, nuk ngre institucione Ministri e Punës, i ngre shoqëria civile, i ngre pushteti vendor. O zotëri janë përcaktuara rolet që duhet bëjnë. Pushteti parashikon dhe fonde për programe mbështetje për njësit vendore. Ato që ka, ja je pushteti. I ka, prapë, kjo është problemi. Bashkit, komunët, ka kapacitetet financiare që të mund të mbështetje. Nuk do zgjidhet, po qëse nuk do rimarë pushteti vendore. Gëzim, unë kam bindjen dhe kur e them këtë, kam sigurin maksimale, kur e them. Që nëse ju si Digaster do jeni partner qëndror të gjithë nisëmave që merren politikimet, e gjysa e ndjeshme do të jetë si do... mbështesni ju, jeni bashkia dhe pushteti vendor. Ornela, dëgjoj Gzim Tushin tani, po të themi gjithë të vërtetë. Në qoftë se ministria punës ka 10 vjet. Unë nga kjo studio i çoj një thirrje ministrit zoti Ksero dhe i them që e bëhet partneri kryesor i jetimëve, sepse e disa lehtësira do të krijojë ministria punës e zotit Ksero që ju përmendët këtu ka të paktën 10 vjet që po përpiqemi për të ngjallur, për të rikonceptuar pushtetin vendor ore rolet që kanë. Dakor. Që ne si komunitet jemi shumë indiferent, sepse si mësuese mendoj un, po të isha, gjën e parë që do bëja do t'i bija derës dhe do shkoja takoja prindin. Gjë që mësuesja nuk e ka bërë. As bordi i shkollës që janë prindrit e tjerë, as psikologu i shkollës dhe punonjësi social që është i lidhur me, domethënë ku takohet Digasteri, Ministria e Arsimit, Ministria e Punës, Drejtoria Arsimore, nuk e ka marrë si rast dhe thot të shkoj te shërbimi social shtetëror dhe t'i thot që unë mendoj që ky fëmijë ka këtë problem, ndoshta duhet ta marrim dhe t'i japim ndihmë. Domethënë të gjithë shoqëria vetë edhe nuk e çan kokën. Po, edhe shoqëria vetë e lë aty në fund të bankës, unë kam dëgjuar në fakt për shoqata bamirëse. Unë kam dëgjuar për shoqata bamirëse për jetimet shumë. Po nuk e di. Ndoshta edhe këto shoqata bamirëse nuk kanë shumë bamirëse, po nëse nuk e di njerëj se ku ndodhet ky fëmia, dua një mendim prerazi. Mendon se këto organizata që punojnë për jetimet prishin më shumë punë për jetimet, para marrin lekë dhe ato lekë shfrytëzojnë më shumë për veten e tyre sa për jetimet? Kur? Të flisja kështu do të thosha do të bëja një gabim pa fashë. Personalisht kam qenë në disa qendra strehimi, po, jashtë Tiranës, ku kam parë dhe kam takuar për shembull fshatin. Po se të ta mbaroja, ose thash kur nuk do të thotë që gjitha janë të ndershme dhe s'bëjnë kështu gjëra. Për vetë fshatin Sos. Do të thonë organizata të cilat kanë trajtuar fëmijë me shumë probleme, me problematika nga më komplekset dhe i kanë çuar në rrugën e dur, qoftë edhe duke i dhënë një bursë, një të drejtë studimi, duke i futur në punë, duke i krijuar një mundësi strehimi. Ngrohtësi, një ngrohtësi. Një mbështetje. Sigurisht që nuk mund të themi që nga këto 100 raste të 100-ta kanë qenë suksesshme, po sigur dhe një nga këto të kanë qenë suksesshëm, blen domethënë për ta. Atëherë, edhe një shifër për nga jashtë, mbështetura. Edhe lëvdimi më të madh për amendimet. Kush kujdeset për bojnë, po e bën shoqëria civile. Kush kujdeset për sigurimet shëndetësore të jetimëve? Këto desha këto, nëse pikërisht dje kam takuar një djalë, si unë e kam marrë intervistë para 5-6 vjetësh tek konvikti ke qytetit studentëve i cili pati dhe ato tragedinë që mirë që shpëtoi gjallë nga shëmbja e godinës. Edhe më thotë që pagua 50.000 lekë për ilaçe, thotë me librezën e një shokut dhe nuk kanë siguri me librezat. Edhe unë pikërisht duhet të dal nga kjo etë mirimangave që ka pushtuar studiot mediatike që rrotullohen gjithë analistët në për studio dhe thonë dhe nuk del gjë. E para është edhe ky televizion që është licencuar, ka marrë një vendim gjykate që do të aplikoj për këto lloj programesh. Dhe jetimet kanë një ligj që deri 18 vjeç shëri kujdeset. E para kërkoj të shtohet mosha atyre dhe gjithë universitetet private të kenë një tarifë për shembull 1% të tyre të kuotave të subvencionojnë nga xhepi tyre për ta fëmijë, të cilët janë të aftë të arsimojnë në profesionin që ata kanë nivel pasi të testohen. E para. E dyta, për sigurinë shëndetësore, ata duhet të kenë një librez të veçantë dhe të jenë të privilegjuar, jo si ka të studentit. Po ata nuk duhet të ndjehen dele e zezë, sepse lajmi i keq është lajmi i mirë për gazetarët dhe për shoqërinë civile që thotë, unë kam bërë kështu. Zotëri, mos bëj reklam me jetimin që cilin e ka dënuar perëndia pa nën dhe babab, ose me një nga prindit, ose që nuk e njeh babai, por nuk e njeh ai se kë ka baba. Ti, a je i aftë si shtet që ti thuash ndëmarrjeve, 1% të buxhetit e duan në vit taks që të merren me këtë problem, dhe ti thosh, çaj ti? Shoqëri civile. Çfarë ke bërë deri tash ti? Kam bërë këto punë. Po, do të jap kaq lekë dhe do marrësh, do më trajnosh për berber, parokër, kaq njerëz. Kaq për marangos, se e diet pesha etalon që është zanati më të hartë. Marangosër ato hidraulike i të çis shofer. I jepi një mundësi ta provoj veten për çfarë është. Ja. Për shofera për pumë. Nuk më kuptove. Flas për shofera profesionist, edhe ti si shtet i thua. Vujte, patet çpate, por unë të mora, të testova, i zoti për këtë punë, ta vash mundësinë, të futa në shkollë,
të futa në punë, të dhash dhe një mini kredi ose një mundësi punësimi, po të kesh stresin në Tiranë, të shofësh vitrinat e dyqaneve, mos blesh diçka, ti shkon natën në shtëpi për makinës, e shkon disko, dhe ai nuk di se ku të flej, e ti thua ku i gjen krimi. Po krimi bën pakaj. Ku ti ka padisësh disko, ku ai po ti kanë hudh 50.000 euro për një natë në bigjozë kuqe e zez. Edhe akuzon një tim parlament, ti ke 1 milion euro, ti ke 2 milion, ti ke 3 milion, del KLSH-ja, thot 40 milion euro abuzime. Po jepni 4 milion i tinë tash ndi se si zgjidhet ky problem. Dhe të gjitha llafet janë kot sa flisni juve, sepse e para është ligji. Po sa kota zakunë, ne nuk falem zgjidhje. Jo, un kërkoj këtë gjë. A jemi në zotën e të katërt që themi këtë gjë? Ligji për fëmijë deri në vjeç të shtyhet deri mosh 23 vjeç për shembull. Ose libresa është shtyhet deri në 25 vjeç. Është shtyhet. Jo, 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 është ligji është shtyhet deri në 25 vjeç. Për statusin e jetimit, jo, nuk është shtyhet. Jo, këtë do, ky do të do ligjin amerikan. Amerikanët e kanë shtyrë adoleshencën 23 vjeç për të vitë përgjegjësim prindërore. Zotëri, zotëri, ta prindrit familjet shqiptare ta mbajnë njëherë deri në 18 vjeç, për një gjë njëherë, se po ta shtysh deri 23, unë kuptoj çfarë thua ti, dhe është rezultati i leximeve që ke bërë apo i përvojave që ke pa. E kanë amerikanët, e kanë shtyrë amerikanët adoleshencën, e di pse kanë bërë, që të rrisin përgjegjësim prindërore. Po si t'ja bëjmë ne këtu që ai ne kemi soje prindrish këtu që ai nxjerr 9 vjeç që të bëhet. Po zotë, unë flas me fakte. Po të marrë një tabel këtu, burgu. A sa kushton të mbash një burg 50 euro dita? Dakor. Atëherë jepi 20 euro këtit, dhe ky do shkoj në burg dhe fitoj të rresi shtet dhe nuk e ke kriminal. Nuk do të vini 19 vjet ke shtëpi ai. Tash i beson. Kaq, kaq. Është vetëm para ja që të gjitha gjërat sociale për fëmijët. Mos të shikoni. Ky idolatrizim i parasë është i gabuar në çështjet sociale. Ora gjitha konvertohet. Jo, se nuk ka një libër të parajë, ka ca gjëra të tjera gjatë më të rëndësishme se sa paraja. Zoti Ilir, këtë të librezës shëndetësore duhet të involvohen disa aktorë. Zoti Ilir, këtë të librezës shëndetësore dua ta preki çik. Kjo librezë shëndetësore, si librezë shëndetësore e ka të siguruar çdo jetim i moshës 18 vjeç. 18 vjeç? Si çdo fëmijë që është në moshën 18 vjeç. Deri 18 vjeç. Çdo qytetar që është 18 vjeç quhet minoren. Dhe shteti me ligj e mbron duke e garantuar dhe me siguracion shëndetësor. Dhe rrjedhimisht dhe ky fëmijë i tim është i mbrojtur. Po pas 18 vjeç, pas 18 vjeç. Nuk e gjen gjë. Vjeç, jo vetëm i tim, po grupe të tjera të caktuara që janë me probleme shëndetësore dhe ata janë të pasiguruar. Ja të bëj një pyetje konkrete. Një fëmijë 16 vjeç ka librezë shëndetësore? Po duhet ketë. Po, aka, ju duket, po të gjenë atë jetim. Po, më fal, po vetëm në spital mjeku e pranon sepse është i moshës 16 vjeç. Jo, mund ta çojë institucioni, mund ta çojë institucioni. E pranon, zhë. Aka letra. Do qenë në spital, po patjetër duhet ketë. Në shkolla matematike duhet ketë. Çfarë ka? Edhe ja të jap të mund. Çfarë ja jap të mund? Një fëmijë moshë 16 vjeç, nëse paraqitë në qendrën spitalore, mjeku kur e pyet sa vjeç je, atëherë e fton më njëherë, e regjistron dhe e trajton pa pagesë. Se të është në skem të mbimës shëndetësore. Në moshën 18 vjeç ai është imunuar në skem. Po e po që. A ka rekorde vetëm këtu e kam. Absolutisht po. A ka dosje, a ka kartela, a ka ato janë ato janë detyrim. Se mbaron janë detyrim deri 19 vjeç. Mund ta çoj Zybera Lulli i drejtoresha atje dhe kujdese. Pas më mbrapa është puna. Se nëse ti ke librezë shëndetësore, çdo jetim ka librezë shëndetësore. Po më mbrapa është. Po çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë. Po çdo qytetar i lirë i botës së lirë. Është me 18 vjeç me librezë shëndetësore. Është i siguruar nga shteti. Nuk mund të bëjmë gjëra të tilla. Mbas moshës 18 vjeç çfarë bëhet? Ku si zgjidhet problemi këtyre jetimëve? Që shteti ngredon lart. Ktu e kemi përqendruar gjithë vëmendjen tonë. Shteti ngredon lart sepse po të kemi ligj që ti do të japësh një zotri ligji është libresa aty që i ka të paguar të subvencionuar gjithë vizitat mjekësore. Ligji është. Ja institucionet e ligjit zbatues që do të zbatojnë ligjin, që është pushteti lokal sot. Po se ka shtatë vjetë që marrë kompetenca. Po, pushtetit lokal. Pushtetit lokal. Ne flasim për libresa shëndetësore për njerëzit transmurë. Po sot ai që më dhëm dhëm brapa. Po flasim për fëmijët e tim. Po për fëmijët e tim ku marrë. Për fëmijët e tim. Që dhe i mund të smurë. Ai fëmijë smurë duhet të jetë kontingent i programeve sociale të pushtetit lokal. Po pikërisht pasaj 18 vjeç nuk është i aftë të kapë një punë se ti si ke një profesion. Ka një sektor, më fal, ka një sektor të programit social, të mbështetjes sociale në bashki, në komunë, që duhet ta identifikojë këtë rast dhe ta trajtoj me programin e shtetit. Nuk mund të subvencionojmë që ky pas 18 vjeçës, se ndoshta nuk është i aftë të futet në punë, nuk është i aftë të mbijetojë. Në qoftë se ka skema të tjera, nuk është i paaftë. Po nëse është i aftë dhe pas 18 vjeç ai duhet të vërdall të tunë jam jetim duhet të vi vërdall shoqërisë, jo më zotëri. Nuk të pa mirë. Por zotëri, një minutë. Shikoni, edhe një herë mos krijojmë iluzione kot të gabuara për jetimët. Jetimët vërtet kanë një status të diskriminuar për shkak të situatës së tyre biologjike apo sociale, por në betejën për jetën nuk ka më, nuk ka qofte të gatshme që ti të presësh në pjatë jashtë se ke statusin e tij. Ti që ka mendja, mos i gënjejmë ata jetimët.
Jetimi duhet përgatitet ta kuptoj atë, ka dorën e shtetit dhe të shoqërisë praktike sa i takon, të jetë në institucion, të dalë nga institucioni, po nëse s'do të mësoj, nëse s'do të ndjek këtë, s'do të bëj këtë, s'do të çamë, çka ku ka kështu çamë me lugën e argjend në gojë do të rimne? Jo, mor zotri. Do përpiqet vetë zgjidhje jetën e tij. Më fal ta mbaroj. Nuk thash jetimi pas 18 vjeçësh dhe djali im që s'është jetim, që ka nënë dhe babë. Janë në dy në garë. Çdo më thën kjo. Nëse ti më thën, jo mor zotri, nuk zgjidhet. Nëse ka probleme shëndetësore, futet në skemën e ndihmës. Shumë të shëndetit apo jo? Tëmi, po, është pandim, do marrë ndim në ekonomike. Ndim në ekonomike, men... Dersa të gjithë zinë. Ekonomike 20.000 lekë muaj. A, pa se kjo është tani, tani. Atë 20.000 lekë muaj, 20.000 marrë dhe unë, po t'jem pakur. Kjo është... Kjo është nivelli jonë, kjo është nivelli jonë, në të jemi Suedia. Sa përqind e shqiptarëve janë jetim e para që mungon një statistikë? Duro. Un kam dëgjuar se duhet të kemi një numër gjigant. Ne kemi 1000 fëmijë tim sot në Shqipëri. Sa ne kushton subvencionimi i ilaçeve të tyre? Kjo është tarifa që flitet. Flitet me shifra. Zotë në fund fare ka një bilanc ekonomik fatur. Dhe do thotë që shteti shqiptar, meqense ilaçe që mungon një statistikë. Duro. Un kam dëgjuar se duhet të kemi një numër gjigant. Ne kemi 1000 fëmijë tim sot në Shqipëri. Sa ne kushton subvencionimi i ilaçeve të tyre? Kjo është tarifa që flitet. Flitet me shifra. Zotë në fund fare ka një bilanc ekonomik fatur. Dhe do thotë që shteti shqiptar, meqense ilaçe 30.000 fëmijë tim supozojmë konsumojnë 1 milion euro në vit, atë shteti i subvencionon dhe i jep librezën dhe ai nuk duhet të ketë stresin e farmacisë dhe të ilaçit. Jo. Dhe kjo që mungon, një minutë e para. E dyta, nëse do kishte probleme para që ngrita, që do merrte një profesion, do ishte të moshuar uanjë. Ai e kishte librezën nga puna dhe ishte vetëm të moshuar uanjë, pensionistëve. Ka libreza kontributive or buri dhe kanë kontribuar, ç'kemë ata, është tjetër kategori ajo burr. Tjetër kategori. Jo më vllai. Jo pra, ai nuk them, ai është moshuar, moshuar ka punuar 40 vjet dhe ka sigurimin, nuk fal ka pension, ka sigurimin. Si gjykim. Ja pra këto janë ndim sot aktualisht po flasim. Janë 1450 jetim që kanë fituar statusin e jetimit. Të cilën, domthonë, në këtë status përfshihen fëmijët tim nga 0 25 vjeç. Në 25 vjeç. Dhe këta jetim që e kanë përfituar të statusit jetimit, sigurisht që kanë edhe privilegje të tilla që marrin pa shpërblim ilaçe, që kanë transportin falas, që kanë shumë facilitete të tjera të të strehohen me lëndë. Po. Çështja është që si zbatohet ky ligj, si zbatohet ky ligj dhe prandaj ne ulim këmb që ky ligj të përmirësohet. Që dhe për mendimin tim do të flasim hapur sot që se shteti gjithmonë gëzimi, unë kam vënë që gëzimi ka çmirakun e shtetit për buxhetin, sepse na kufizuara shteti nga buxheti. Gëzimi mos ja kimë raku shtetit. Problemi është këtu që sot vendi ynë Shqipëria nuk është në kushte të tilla që të mos ketë kapacitete financiare për të mbuluar një kategori të madhe të jetimëve social, të cilët na hapin më shumë probleme se sa fëmijët e jetim biologjik, dhe të parashikohen në buxhetin e shtetit pikërisht një fond ekstra për këtë kategori sociale. Në përputhje me ligjin që do riformulohet dhe për të marrë në konsideratë pikërisht atë grup targeti. Atëherë do të jap vetëm një shifër edhe për dëgjues. Sepse nuk është puna e buxhetit shtetit. Buxheti social është goxha i madh duke përfshirë që nga ndihma ekonomike etj. Po jap vetëm një shifër. Jemi vend që po afrohet me standardet bashkimore të tjera. Patjetër. Edhe nuk na lejohet të themi tani që shteti s'ka mundësi. Jo, nuk po them se s'ka mundësi. Mund do të përmirësohen akoma më mirë politikat. Vetëm po të jap një shifër. Vetëm për personat me aftësi të kufizuar sot. Persona arxhon më shumë se 130 milion dollar në vit. Shërbet. Absolutisht e vërtetë. Është e vërtetë. Mos të para plegjit të tërë të tërë të gjithë të verbën të tërë bash, të tërë bash. Kan kosto më të lartë. Domethënë, keni parasysh i tërë buxheti social vetëm ky jo kontributivi që jepet kështu falas, që jepet për shkaqe se je jetim, se je ku duhet të jere, arrin në 250 milion dollar në gëzim. Te kjo që thotë, kjo shifër interesante që the, që është një buxhet më vete, me të drejtë Zakja thotë që në rast se ne planifikojmë që në kryet herës, pra që kur fëmija është ende i vogël, të marrë një drejtim në jetë, ndoshta kursejmë shumë pjesë nga pjesa tjetër. Nuk bëhet me buxhete të ndara për fëmijët. Avokat, institucionet kanë buxhet. Mirë, kemi mbritur në kursin e paragalimit, i dhe shtetin në fillim për paragaluar apo i lëm shoqërisë civile njërë, po. Ilir, paragalon me një zgjidhje afatgjatë. Çfarë duhet bërë konkretisht për të zgjidhur një herë mirë problemin e jetimëve? Ligji dhe vetëm ligji vë pikën mbi. Nëse ne do kemi një ligj bashkohor, pa. Ku përcakton në mënyrë shumë të qartë detyrimin që ka institucionet shtetërore për të kategori sociale, pa. Dhe të përcaktojë aktorët se kush do të jenë aktor për ligjin zbatues, unë mendoj që me anë të ligjit kush do të jenë aktorët pra që kur do të bëhet ky ligj, pushteti lokal. Të përcaktohen pushteti lokal. Po pushteti lokal po i lë jashtë nartë. Pushteti lokal nëpërmjet ligjit, pa. Sepse domthonë pushteti lokal
nuk e pron sot sepse nuk ka një ligj në dorë. Ligji aktual i statusit të hetimit është evaziv. Është në ajër. Dhe për të arsye ata kanë hapësira për të vepruar, për të mos vepruar, për të treguar indiferent, për të treguar neglizhent e shumë e shumë gjëra të tjera. Nëse kemi një ligj bashkëkohor që detyron me ligj pushtet lokal hallkat institucionale të ligjit zbatues, unë mendoj që gjërat janë në vendin e tyre. Duke bashkëpunuar pasaj dhe me aktorë të tjerë që është biznesi, shkollat private për arsimimin e tyre, për punësimin e tyre etj etj. Po ato e kanë me ra këto programe televizive kur duan bëjnë ndonjë show të madh, marrin një hetim, marrin një hetim e vendosin atje në studio dhe thithin sponsor pafund. Lorin. E para ta nisim nga këto amendime që ka nevojë ligjit dhe statusi. Po. Le të shpresojmë që vitin tjetër për vit ri do të jenë një realitet konkret. Të jetë paktën të jetë mbledhur ndonjë tryezë. Po. Mendoj që komuniteti përveç institucioneve duhet të jetë edhe ai po aq i ndjeshëm. Sigurisht që këto dikasteret me njëri tjetrin do bunin mirë që vërtet bashkëpunonin, po, duke përfshirë këto fare me jetimët, pastaj po, edhe me njëri tjetrin, që kur themi arsim, vërtet arsim, t'i japim edhe këto profesione të tyre. Saktë. Dhe mbi gjitha un jam i qëndroj asaj pjesës së familjes. Nuk besoj që ka ndonjë prind që do ta çojë një timore fëmijën, por ajo është fatkeqësi. Kushtet fatkesit, atëherë le të ndihmojmë dhe le të vendosim të gjithë mekanizmat që të ruajmë këtë kontaktin, që ndoshta edhe mbasi jetimi të ketë bërë 18 vjeç dhe familja e ka marrë veten dhe është ndoshur, ata të takojnë sërish dhe ta ndihmojnë njëri tjetrin. Po, kryen siç duhet ato mekanizma sociale, veprojnë siç duhet. Po, Hamza. Nëse mua më lodh një çikë kjo reklama miliona dollarë e universiteteve private. Po ç'kemë ata? Jo, ata të lutem. Për të fituar. Dhe në një televizion që nuk duat i bëj reklam, kishen punimet e tyre për arkitekturë, për kështu gjëra. Atë unë do të ftoja një universitet privat, që të merreshe me ligjin, të u ditë paketën dhe ta kishe edhe si pasaportë të punës së vet, do ishte puna më e mirë që ai do bënte komunitetit. Ai do fitonte reklamën, se do bëshe faktor në një plag kurative që nuk po zgjidhet akoma. Dhe nëse një universitet privat që ka dhe juridikun, ka dhe ekonomikun, që ka dhe financën dhe bilancet, edhe ligjin, ata mund të bëjnë një paket ligjore të argumentuar dhe do të jenë lider pasaj në universitetin e tyre. Ju afroj si punë. Vëzim. Unë them e para njerë, është ajo që duhet teksoj, është një arritje shumë e madhe vërtet, që fakti që fëmijë e tim të braktisën në maternitet, apo të mbetur, pa prindër, që të mbetën në rrugë dhe të braktisën, pa përkraj, pa mbështetje, në Shqipëri nuk ka. Si bankina me avokatin ku ndjekim zgjidhjet ekstreme të avokatit. Avokat? Është çike vështirë t'ia për zgjidhje ekstreme dhe jam në pozicionin më të vështirë në bankin sepse po pse birin qafë shtetit ti? Humori nuk, si thua, nuk mund të lejohet këtë. Nuk bëjmë dot humor. Megjithatë unë boll bën politika me ta. Po, është e vërtetë që boll bën politika dhe mua nuk më pëlqen asnjëherë kur përdoren jetimet për propagandë televizive. Po një parti të jetimëve unë nuk e shoh në një gjë pa interes, në kuptimin që në qofë se jetimët vetë nuk arrin në shkallën më të lartë solidaritetit mes tyre, që ti kërkojnë shtetit t'i zbatoj detyrimet që i ka marrë për sipër, pak të në ato që janë, në palet për të tjerat, unë them që pos patën këtë vetë organizim është e kotë. Po, kjo është zgjidhje... Unë... Shumë më në qërqie, për avokatër. A kanë një timu të ashtë kapacitet? Shumë një satimë e gogjaj madhe, kjo të kërshmë... Po, se kanë politikanë të kapacitet. Jirë, unë kam dëgjuar për një numër... Jo, kapacitet për të mdedhu, për të organizuar, e ka afruar shkolla dhe arsimimi këtë gjë? Nuk ka ta bënë... Jo. Nuk bëj shaka në këtë rast, sepse... Sepse unë besoj, dhe prandaj u knaqa që në disa raste, në qofë se ati që i dhëm nuk bërtet, pra, kur të dhëm duhet bërtasësh. Pra, çfarë do bërtasë parti? Jo, i liri bërtitje, e kupton? Si thonë? Domethënë, unë këtu e kam, ti s'mund të bërtas unë për ty. Do bërtasësh ti për vete dhe unë që jam aq i ndërgjegjësuar sa të mbështes, do të mbështes. Po do të bërtasësh një herë ti. Jo, kemi bërtitur ka i shumë mirë, po e kemi. Unë kam zënë në gjurur dash. E kemi të bërtitur bashkë për këtë në këtë pikë dhe është e sigurt. Po, unë si zgjidhje reale shoh një atë që me të drejtë gëzimi e quajti ortek. Unë e shoh tek gjitha institucionet e tjera. Pra,
zgjidhja e vërtetë e jetimëve, radhë parë është harruar adoptimi si shpreha më e madhe e humanizmit njerëzor. Don ta adoptosh një fëmijë që nuk ka prindër dhe kur Zoti vet ose natyra siç e quajnë ca, ka bërë që disa njerëz nuk arrin dot të kenë fëmijë dhe dëshirojnë me të gjithë forcën e shpirtit të tyre të kenë fëmijë, por nuk arrin dot. Në qajnë me kokrën e lotit, me vite, u mbasin para të papara në për doktore dhe nuk arrin dot të kenë gëzimin e një jete. Ndërkohë që një tjetër bën shaka atë që thot gëzimi që shtat zanit e padëshiruara bën për shaka, edhe në brezin e ri dhe kjo është një gjë me jashtëzakonshme humane, se vërtet ta gëzimi që ka rënë numri i jetimëve biologjik, po është rritur numri i aborteve në një sasi kolosale. Pra ti ke shansin për të bërë fëmijë, një tjetër nuk e ka. Atëherë le të shfrytëzojmë këtë pamundësi për të mirë. Kam përshtypjen se roli i këtyre doktorëve social, siç unë dua t'i quaj, nuk është i mirë, sepse ka shumë femra që më gati janë të bëjnë atë mbjelljen embrionale sesa të marrin një fëmijë. Është vërtet që ka befotrof, ka shumë sport që edukimi social në këtë pjesë mungon, sepse edhe ato farzime merr nga një prind që ajo nuk e njeh, nga një bashkëshort që ajo nuk e njeh ose ka pak raste që mund ta njohë, ose shumica preferon mos e njohë. Kështu që më mirë merr një fëmijë që e ka vetëm sesa do të bëhet për një gjë në shoqërinë tonë. E ka braktisur fati. Ne nuk kemi fëmijë bile. Jo, ka jo si trendi kohë fundit. Jo, është tjetër gjë, është drejtë njeriu të mund bëjë çfarë. Kjo problemi i besimit ka problemet e veta gzim për arsye sepse ka shumë klinika që kufitojnë me miliona lekë për këtë gjë. Ka shumë probleme shka sepse nëse vetë tham që janë birësuar 1400 ca fëmijë 60-70 vite. Në këto 20 vite mund të mundësh të bësh edhe 3000 fëmijë, edhe 5000 fëmijë. Tani ne nuk kemi hequr, nuk kemi filluar, duhet të heqësh fëmijë. Jo, problemi është që nuk funksionojnë disa gjëra në policion. Ka pasur. Patjetër që ka. Mos deklarimi i numrit të fëmijëve që plotësojnë kushtet etj. Tani ka filluar të zbutet kjo gjë. Kjo ka një kontroll më të fortë. Nuk funksionon bashkëpunimi kapilar mes pushtetit lokal, qendrave rezidenciale, shtëpive të lindjes, shërbim social shtetëror, ministrisë punës etj. Dhe këto ndodhin pasaj që shumë fëmijë kanë humbur shanset, kanë humbur shanse për birësi. Shqiptarët janë të dëshiruar për birësi. Absolutisht. Ja, ka shumë shqiptarë të dëshiruar për birësi. Kam shumë qesa se sa kemi në fëmijë. Birësimi ndodh më shumë me të huaj. Kjo është sepse duhet tani ka ndryshuar dhe kjo. E fundit që kam është gjithë zgjidhjen e fundit nga avokati. E fundit që është një zgjidhje jo bankine, është zgjidhje reale, të paktën praj sa di unë, institucionet fetare në botë luajnë një rol të jashtëzakonshëm në këtë çështje se feja është shpreha më e lartë shpirtërore e njeriu. Po. Dhe institucionet fetare duhet të luajnë një rol shumë luajnë, unë po them që ka institucione. Çfarë note e vendosin? Organizata muslimane, katolike, kristiane, karitative. Ka katër institucione fetare? Jo, unë dua që ti vë 10 dhe nuk pranoj që ti vë asnjë notë tjetër përveç 10-s. Por këto 10 do ta meritojnë, e kupton, kështu që atëre ne merrim me çështën e fëmijëve tim dhe ne shikojmë çik të vakët çështën e prezencës së institucioneve fetare për. Unë do dëshiroja maksimalisht, sepse është çështje shumë e prekur. Të dashur miq, sot në të studio ne debatuam një temë shumë problematike, ne na vëmë të gjithëve, folëm për fëmijët jetim. Ato duan një kujdes shumë të veçantë, por jo vetëm nga shteti, edhe nga shoqëria. Edhe ne duhet të mobilizohemi në rolin ton për të ndihmuar këtë pjesë që është e jona tek fundit. Natën e mirë dhe faleminderit që qëndruat me ne sot.